Ne jemi rikthyer sërish në studion ABC Live në këtë pjesë të tretë ditë fundit dhe në fokus do të kemi lidhje me raportet që na vijnë nga Moneyval, nga ky mekanizëm i Komisionit Evropian që ka të bëjë lidhje me Shqipërinë, se në çfarë niveli qëndrojmë krahasuar me vitet e kaluara, çfarë po nuk po funksionon në vendin tonë, lidhje me se sa punë është bërë për mirësim në për pastrimin e parave apo për financimin e terrorizmit. Është bashkuar tashmë në studio ish zëvendës ministra e Drejtësisë zonja Brikena Kasmi, që aktualisht është avokate. Përshëndetje dashur. Dhe mirë se vjen. Mirë dita, si Bora, mirë si u gjeta. Atëherë, sa herë që bëhet fjalë kur jemi në vendet para ose lakohemi fatkeqësisht, duhet jemi o për korrupsion, o për nuk kemi punuar mirë në këtë fushë ose në këtë fushën tjetër ku flasim për Shqipërinë. Moneyval, e kemi sërish Shqipërinë në listën gri. Nuk ka bërë punë mjaftueshëm për përmirësimin për sa i përket sektorit pastrimit parave apo financimit kundër terrorizmit. Ky është një surprizë. Nga raporti i 2021. Në fakt, duke pasur parasysh çështjet e pandemisë, duke pasur parasysh edhe zhvillimet e përgjithshme të vendit tonë dhe ndryshimet e vazhdueshme të legjislacionit dhe krijimi i organeve të reja të drejtësisë, cilat nuk sigurisht që kanë nevojë për amortizimin e tyre, kanë nevojë për ngritjen e kapaciteteve, kanë nevojë për të shtruar në rrugën e re që ata kanë nisur, janë shumë të reja dhe shumë të brishta, janë duke krijuar eksperiencat e para. Ky ishte një lajm i pritshëm. Megjithatë, edhe pse nuk është një nga lajmet më të mira, kuptohet, edhe në fakt fusha e pastrimit të parave dhe çështjeve të terrorizmit është një nga fushat më hard ose më të vështira të zhvillimeve të një vendi. Sidomos në rastin që, do të thënë, ky vend është Republika e Shqipërisë që synon prej më së shumë vitesh dhe që ka orientuar të gjitha energjitë dhe mekanizmat e saj brenda shtetit, sikurse burimet njerëzore, burimet ekonomike, burimet ndërkombëtare në kuptimin e diskutimeve diplomatike, në një proces siç është integrimi evropian. Pra, gjithë ky investim në procesin e integrimit evropian, në fakt, ka lënë disa nga fushat më të vështira, siç është fusha e pastrimit të parave, po edhe çështjeve të terrorizmit. Pastrimi i parave ka qenë një nga çështjet, do të thosha unë, gjithmonë në kundërshtim me procesin e integrimit, sepse procesi i integrimit do të sjellë një kontroll shumë efikas të gjitha mënyrave apo në transferimit të parave, po edhe të çështjeve të taksimit, apo edhe të çështjeve të veprave penale, sepse janë të tëra të lidhura në unison bashkë. Kjo do të thotë që në momentin që ata janë shumë të lidhura, ata që janë shumë të interesuar për pjesën e pastrimit të parave janë gjithmonë në kundërshtim me çështjet e procesit të integrimit, pra futje në struktura kontrolluese. Për të ardhur tek shqetësimi juaj që në fakt unë gjej vendin tani, edhe pse është në oraret e drekës, edhe pse ne jemi, do thosha, nga gjithë entuziazmi i ndeshjes që kishim brëm, që është për të pasur parasysh që jemi në një bisedë hard, që është një bisedë shumë e vështirë për pastrimin e parave, unë gjej momentin që në fakt vërtet të falenderoj median tuaj që e bën pjesë të diskutimit këtë çështje, sepse është një nga çështjet më sensibël dhe me një ndjeshmëri shumë të lartë, sikurse edhe për strukturat brenda vendit, por edhe për strukturat jashtë vendit. Dhe Moneyvali është një nga komitetet e ekspertëve më të specializuar të Këshillit Evropës, që ka përmbledhur në fakt juristë dhe ekonomistë të cilët kanë një know-how shumë të madh dhe janë trajnuar. Në fakt ata kanë vazhduar trajnime që nga vitet 1970-1980 në momentin që ka një eksperiencë të hershme institucionale dhe janë marrë me shumë, do thosha, struktura apo monitorime dhe mbikëqyrje horizontale dhe vertikale sa i takon sistemeve financiare siç është vendi jonë. Domethënë sisteme financiare relativisht të reja dhe relativisht shumë të brishta që mundësojnë që të kenë ato hyrjet apo hapësirat në mënyrë që të zhvillohet pastrimi parave apo dhe çështjet e terrorizmit, sepse terrorizmi nuk mund të shkojë pa para të pistë. Pra, terrorizmi gjithmonë përdor para në pistë. Patjetër, dhe këto janë çështje shumë ndjeshme. Po, nëse bëjmë një historik se si ka qenë Shqipëria në këtë në syrin e ekspertëve të Moneyval. Në 2011-ën e jemi futur në listën gri. Pastaj në 2015-ën kemi dalë. Në 2018-ën kemi pasur një monitorim të zgjeruar për Shqipërinë dhe në 2020-ën jemi futur sërish në listën gri apo jo? Se bëjmë një historik të viteve. E kam dëgjuar shpesh këtë në media, nuk e di nga është burimi informacionit, por në fakt ne në listën gri
kemi futur në 2012, kemi qëndruar për 3 muaj, në 2011 pati disa ndryshime të strukturave të ndryshme, sepse Manivali operon me disa monitorime. Do me thënë, ka disa monitorime që i takojnë, do me thënë, ICRG-s, ose komitetit tjetër të ekspertëve, ka të Manivali, që është komiteti pranë Këshillit të Europës, po ka edhe të FATF-s, që është një struktur tjetër ndërkombëtare, që po prap monitoron të vëmë. Doja të thoja këtë, ne jemi futur në 2012 dhe kemi dalë prap në 2012 dhe jemi futur në 2014 dhe kemi dalë në 2015. Okay. Dhe ajo që dua të them, në fakt është që po, është e vërtet që këto hyrje dhe dalje nuk i bëjnë fare mirë vendit tonë. Jo, çfarë ndryshon që ne dalim? Domethënë ka një përmirësim të kësaj pune tonë në kuadër të pastrimit parave dhe të financimit terrorizmit? Ato janë mekanizmat e vlerësimit. Apo varet se si e llogarisin ata se ku konsiston? Jo, nuk është kaq e thjeshtë që varet se si e llogarisin, domethënë praktikisht ne dim eksaktësisht se si llogaritet, domethënë një sistem vlerësimi, legjislacioni ka llogaritë veta, pra ne duhet të dim që kur futemi në një proces ligjbërje, pra konkretisht ne bëm ligjin për kriptovalutat, pra Bitcoinin, siç njihet, domethënë, po kriptomonedha. Kriptomonedhat, domethënë që janë një pasuri virtuale, tashmë e panjohur në sistemin financiar. Pra, në momentin që ne bëm këtë ligj të ri, nuk morën përsipër që patjetër do të tringëllonin këmbanat e alarmit në lidhje me zbatimin, sepse sikurse unë e thashë që në fillim, këmbanat e alarmit bien edhe për shumë aspekte të tjera në Republikën e Shqipërisë. Pra ne kemi organet e drejtësisë të krijuara rishtazi, të cilat janë të pamundura tani që të arrijnë të njohin veten e vet dhe gjithë dosjet e ngarkuara dhe çështjet e tjera që kanë të bëjnë me veprat penale, por njëkohësisht luftojnë edhe pastrimin e parave. Pastrimi i parave gjenerohet gjithmonë nga disa vepra të tjera të palishme, po themi evazioni fiskal, ose krimi, ose trafikimi i substancave të ndaluara, pra po themi ose droga, ose vrasjet e tjera të tjera. Po, vrasjet e tjera. Por, nga ana tjetër, është një vepër penale që qëndron e pavarur. Do të thotë që duhet të zhvillohet hetimi eksaktësisht për pastrimin e parave. Pra nuk është se individi apo subjekti duhet të dënohet më parë për një vrasje, dhe më pas ne ta dimë që do të sekuestrojmë disa pasuri sepse janë të vëna në mënyrë të palishme. Pra, lidhje me kuadrin ligjor, si e kemi të përcaktuar pjesën e pastrimit parave si vepër penale? E kemi të përcaktuar në një vepër kuadrin ligjor. Po, pastrimi i parave është një produkt, pra është një vepër penale më vete e pavarur që personi që kapet me pastrim parash, do të thotë varet se mekanizmave, tani se do të thënë mund t'u asqaroj edhe mekanizmat, por ka një dënim më vete, pra ne nuk presim që ky person të jetë i dënuar më përpara dhe pastaj ne të dalim tek pastrimi i parave. Automatikisht pastrimi i parave është një vepër penale më vete, që do të thotë që nuk janë shumë të lidhura me veprat e tjera. Ajo që unë doja të thoja pse janë të lidhura në një moment tjetër të dytë, është sepse organet e drejtësisë tashmë janë shumë të reja për të në kuadrin e zbatimit apo dhe të strukturave që duhet të shkojnë unison. Hetimi, pra bashkë me, domethënë, edhe byroja apo edhe spaku, po edhe gjukata, domethënë duhet të shkojnë paralel. Duhet të ecin paralelisht me të njëjtën trajnime, me të njëjtat trajnime dhe me të njëjtat struktura. Tani çfarë ka ndodhur kjo? Pse e them që ne duhet ta kishim paraprirë? Unë mendoj që në hartimi i ligjit për kriptomonedhat ishte një hap shumë i shpejtë, i nxituar, do thosha, dhe as pak në kohën e duhur që ne vim në një proces pandemie. Pra, gjatë gjithë kohës së pandemisë, ekspertët e Manivalit kanë qenë duke, domethënë, kanë paraprirë me udhëzime të ndryshme. Unë mbaj mend këtu udhëzimet që ata nxorën edhe në shkurt edhe në mars të vitit 2020 konkretisht, duke thënë që tashmë pastrimi i parave futet në një rrugë pa krye dhe ne nuk e dimë se si do vazhdojmë për të ecur pra në këtë pjesën e zbatimit. Po, përpara se të vijmë te pak, ligji për kriptomonedha që është në vendin tonë, lejon tregtimin, shitjen, por jo prodhimin? Kjo nuk ka lidhje fare me, domethënë prodhimi është një tjetër gjë. Është një tjetër gjë, domethënë po, mund të flasim një kohë tjetër për kriptomonedhat. Dakor, për çështjen e pjesës së ligjit, por në këtë moment do thosha që kriptomonedhat janë një territor fare i pashkelur nga pikpamja organeve të drejtësisë që hetojnë pastrimin e parave dhe është një minjer floriri për ata që kanë synojnë pra që të pastrojnë parat. Për ta thënë më konkretisht, pastrimi i parave gjenerohet nga pikpamja e teknologjive të reja, metodave të reja, të cilat nuk janë të parashikuara më përpara në ligj.
Ne kemi thënë shpesh që çështjet e krimit, krimi ecën gjithmonë me hapa galopante në krahasim me strukturat e shtetit. Edhe pse shtete përdorimin e metodave më sa më të sofistikuara, sa vjen edhe po, më tepër përdorim metoda. Po. Edhe sepse ata kanë teknologjinë, kanë burimet financiare, kanë paranë, pra, dhe paraja patjetër. Jo gjithmonë çështja e parave sepse duhet të jetë lidhur edhe me motivimin, po duhet të jetë lidhur gjithashtu edhe me know-how, pra me profesionin. Dhe kjo ka qenë risia kryesore si vjet në fakt e Këshillit Evropës, i cili vendosi në dy aspekte, në fakt të ndryshonte mënyrën e monitorimit në pastrimit të parave. E para të vërë në pjesën e monitorimit të thelluar politikanët dhe politikanët të cilët janë të afiliuar shumë me avokat dhe ekonomist të mirë, që do të thotë që ka zgjeruar monitorimin bazën pra e monitorimit, duke fusur ato që ne në gjuhën në anglisht i thonë gatekeeper, po në Shqip unë përgjithsisht e kam përkthyer portieri, dhe portierët janë përgjithsisht ata që shohin pra boshllëqjet e legjislacionit dhe mundësitë që të gjenerohet pastrimi i parave, dhe këto janë avokatët dhe ekonomistët më të mirë në treg. Që do të thotë, në këtë kuadër, monitorimi zgjeruar ka përfshirë edhe portierët, një nga risit e para që ka sjell do thosha Këshilli i Evropës mbas periudhës së pandemisë. Ndërsa dhe kjo është e lidhur në fakt, se më duhet që ta rikthej edhe një herë, kjo është e lidhur me çështjen që ngritët ju, nëse është vetëm paraja ajo që domethënë e bën krimin të jetë në kuadrin e pastrimit parave një hap përpara shtetit apo është gjithashtu edhe profesionalizmi. Unë do thosha në rastin e pastrimit të parave është më tepër profesionalizmi, por gjithashtu edhe paraja sepse janë aspekti teknologjik patjetër, e ndihmon edhe hapësira sikurse është rasti i pastrimit parave nëpërmjet kriptomonedhave, që është një nga fushat cilat në kontrolli fiskal, sistemi financiar i shteteve edhe më të fuqishme, jo vetëm të Shqipërisë, është i pamundur që ta kontrollojë. Dhe risia e dytë që ka sjell Këshilli i Evropës është që duhet ta shikojë pra çështjen e pastrimit të parave në bashkëpunim me zbatimin e të drejtave të tjera që ka të bëjë për shembull me të dhënat personale. Në vendet ja, po e shpjegoj. Në vendet që ka një do të thosha monitorim jo të lartë dhe jo rigoroz të dhënave personale, këto juridiksione janë juridiksione me element të shtuar sa i takon pastrimit të parave, sepse pastrimi i parave është një nga do të thosha fushat që ka një ngarkesë sasiore në të kontrolluar dhe në të hetuar. Pra nuk është se pastrimi i parave bëhet në një moment të caktuar që ju pra e keni përpara, ndodhi vrasja dhe ju pra çdo kush e sheh dhe pastaj domethënë tipologjia mundet të ndryshojë. Tipologjia e veprës penale të pastrimit të parave është një nga tipologjitë më të fshehta, më të padukshme. Në momentin që të dhënat personale janë të ekspozuara, por edhe ritmundsin për abuzimin. Po, ritmundsin për abuzimin. Pra ju nuk ne nuk është strukturat, nuk identifikojnë dot çfarë është një transfer e dyshimt, pra me origjinë para të pist apo është një transfer normale si gjithë të tjerë. Pra, duhet kemi parasysh, shumë e vështirë për të hetuar. Nuk bëhet diferenca, sepse në rast se të dhënat personale janë sheshit, le të themi ne, pra nuk bën dot diferencë në atyre që ne themi PEPS, domethënë nëse ndonjëri i ka rastisë që shkojnë në banka, në fillim fare bankat tona ishin shumë të patrajnuara dhe edhe në këtë mënyrën e komunikimit me persona të cilët janë nën heti, ose personat të cilët janë në, do të thosha unë, në një monitorim të thelluar sa i takon pastrimit të parave, po edhe çështjeve të terrorizmit, automatikisht ata marrin informacion me njëherë. Pse? Sepse ne si shqiptar nuk e kemi kaq të vështirë apo nuk e kemi kaq të ndjeshme mbrojtjen e sekretit ose mbrojtjen e të dhënës personale. Po gjithsesi kur u bën publike para pak muajsh të dhënat personale sensitive të mira e qytetarëve shqiptar, ku bëhet fjalë për numri i ID-s, emër, mbiemër, adresa dhe paga se sa ishte, domethënë pati
Kjo e rrit riskun më tepër për abuzime me këto dënat? Po, kjo patjetër që e rrit, por do më thënë, patjetër që e rrit sepse në këtë rast krimi, sigur se ne të gjithë tjerët kemi parë se sa e ka rogën filanit apo, apo një tjetër, krimi e ka përdoru këtë në interesin e vetë 10 hapa më përpara. Do më thënë dhe ka identifikuar subjektet me anë të cilve ai mund të bëj, mund të gjeneroj pastrim parash, por nuk e kemi fjalën vetëm për këtë pjesë, sepse pastrimi parave përgjithsisht është një vepër penale që përgjithsisht ka lindur nga të pasurit, do me thënë që janë pothuaj se 0.5% e një tregu në një vënd të caktuar, por edhe politikanët të cilët me antë veprave të ndryshme të cilat nuk mund të gjënden në kohën që ata e kryen këtë vepër penale, do me thënë gjenerojnë parat, i nxjerrin jashtë juridikcionit shqiptar për t'i rikthyer pastaj, për t'i shëndoshur, themi ne, në ishujt e tjerë apo në juridikcione të cilat mund të jenë të fsheta dhe mund të jenë të mbrojtura dhe për t'i rikthyer pastaj në formën e investimeve që vijnë jo në çështjet e rezorteve turistike apo në situatat e ndërtimeve të ndryshme. Domethënë kjo është një tjetër situatë. Por ajo që kam, domethënë që Këshilli i Evropës ka evidentuar në këtë rast në kuadrin e të dhënave personale është sepse çdo kush shkon përpara sportelit bankar dhe i thotë prit, se mua më duhet të kontrolloj ose përpara exchange-eve, domethënë zyrave të këmbimit valutor. Dhe shpesh stafi është i patrajnuar për të thënë që ky lloj hetimi apo ky lloj monitorimi duhet jetë në mënyrën më sekrete të mundshme që subjekti të mos ketë asnjë lloj ndjeshmërie. Po mirë, ka një sistem të veçantë për këtë që ti momenti që si funksionon për shembull jashtë kur ka një kontroll më të shtuar për këta persona. Jashtë nuk e merr vesh fare që ti je në hetim. Jashtë nuk e merr vesh fare që ti je në hetim. Po ka një sistem madje, madje, që momenti që ti vendos numrin e ID-s ose dhe të dalin të gjitha dënat. Sistemet bankat tona, institucionet tona financiare, jo vetëm bankat, por edhe institucionet shtetërore, replikojnë njësoj me institucionet e tjera si motra, dhe sistemet janë të detyrueshme që të jenë njësoj. Do me thënë, që se ne flasim për procesin e integrimit europian, kur integrimi, pra BE-a, monitoron Shqipërinë, hapat drejt procesit të integrimit, nuk ka thënë asnjëherë që nuk keni ju sistemet njësoj me Italinë, po themi ne, apo sistemet me Kroacinë, apo Bullgarinë, apo vendet e tjera të cilat janë në BE, apo Greqinë që e kemi vend në, do me thënë, fqinje dhe, po, që marim shpesh, do me thënë, situatat me të. Nuk ka thënë asë njëherë, sepse ne sistemi të kemi njësoj, por zbatimi nuk kemi njësoj, sepse vim nga një kultur komplet ndryshe dhe hartimi ligjeve me vrapë, do të thosha unë, që janë bërë shumë ligje me vrap, nuk kanë parë ende pra le të themi target grupin shqiptarët të cilve u drejtohet. Kultura është kryesore. Do me thënë, ne nuk presim që kulturën ta marim në përmjet hartimit të një ligji. Pra të lexojmë ligjin e tani dhe të ndërgjësojemi. Kjo është në vëndet më me demokraci më të brisht, ose do të thosha unë fare që nuk ka demokraci, do me thënë, në këtë kushte. Do me thënë, në vendet të cilat janë pothuajse një hap drejt diktaturës, të cilëve u lexohet ligji, miratohet ligji, u lexohet ligji dhe trajnohen njerëzit që ta zbatojnë ligjin. Jo, nuk është kjo. Me thënë, në vendet me demokraci, përgjithsisht duhet të vi kultura, pra tradita, duhet të vi individi, duhet të piqet individi në mënyrë që të shkojë drejt hartimit të një legjislacioni. Ligji nuk është gjë tjetër, vetëm se është përgjigje ndaj nevojës që ka qytetari. Pra, nëse qytetarët më përpara ne nuk e kishim kulturën e trafikut, ose nuk e kishim kulturën e trajnimit të mbetjeve, apo nuk e kishim kulturën e shumë aspektet e tjera që i takon çështjeve të veçanta, me njëherë ju përgjigj ligji në momentin që ne kishim kulturën. Do me thënë. Pra, mos ta hartojmë ligjin që në fillim dhe ta zbatojmë momentin që bëhet detyrues, pa informuar më parë qytetarin se çfarë forme duhet. Po, dhe për të ardhur për ta bërë pak më konkrete në rastin e kriptomonedhave. Do me thënë, në rastin e kriptomonedhave, raporti që ka bashkëshoqëruar ligjin nuk pati një ex ante evaluation që i themi ne. Do me thënë, një vlerësim ex ante, pra që ne të shikojmë me statistika. Sa e përdorin këtë pasuri virtuale shqiptarët? Kush është interesuar eksaktësisht për të bërë një ligj në lidhje me këtë pasuri virtuale. Në momentin që ka një raport
të drejtë, sepse ne kemi ligjin se si të bëhen raportet e, e vlerësimit të legjislacionit, përpara se legjislacioni të shkojë në kuvend. Dhe këto hapa nuk janë kryer fare sipas jush për ligjin për këto hapa, jo sipas meje, sepse ju mund ta verifikoni, ju jeni ekspertë, ju keni të miratuara, janë transparente. Po, bër ligje këto studime target grupi sa po pra nuk ka statistika, nuk ka nevoja. Domethënë ne jemi prej kohësh në pjesë më të madhe të ligjeve, ligjet bëhen prandaj them me një tur avrap, domethënë ka një situatë që ka një përkeqësim në këto 10 vite të paktën që unë kam monitoruar. Domethënë ka një përkeqësim sepse më parë ne ishim do të thosha të pa ditur, nuk kishim shumë informacion se si duhet bëheshin ligjet, por ama vullnetin e kishim, motivimin e kishim. Tashmë Shqipëria, duke pasur parasysh edhe që një pjesë e mirë gjeneratës së re kanë studiuar jashtë dhe janë shumë të mirë informuar, nuk jemi më në kushte që nuk e dim, nuk duam. Domethënë tani jemi në situatën që nuk duam. Po, tani mendoj që s'kemi vullnet. Pse? Sepse ligjin e koordinimit apo ligjin e bashkëpunimit me komunitetin, ndaj cilit i drejtohet ligj, i drejtohet një projekt ligj, po themi ne e kemi. Dhe në rastin e kriptomonedhave, nëse do të ishte pyetur pra drejtoria e pastrimit të parave dhe do të kishte një shkres statistikore se çfarë po ndodh në lidhje me këtë proces, sepse ato procese shkojnë paralel dhe nuk ka nuk një... Nuk dhe kishin ndërmarrë këtë hap për ta bërë ligjin pasaj. Ose të paktën, nuk e di se çfarë do thoshte drejtoria e pastrimit të parave në këtë situatë, sepse ajo është monitoruese çështjeve të pastrimit të parave dhe çështjeve të terrorizmit. Nëse do thoshte po apo jo, unë besoj që do thoshte jo, do të thënë shumë i parakoshëm, dhe në kuadrin e zbatimit që do të vi më vonë, më tutje, sepse kriptomoneda, ne ende nuk kemi një raportim të sakt të sistemit tatimor. Do të thënë shpesh subjektet, biznesi ankohet se ka një shkelje të parimit të barazis nga njëri subjekt në një subjekt tjetër dhe çështjet e tatimeve janë bërë absolutisht një situatë të që ndikon në suksesin e një biznesi. Nëse një biznes, po themi ne ka patur fatin që mos t'i ketë kundër tatimorët, ose ka pasur njohje, por nuk po them që ka pasur njohje se s'dua të hedh akuza apo dyshime, por po them që ka pasur fatin dhe nuk tatimorët nuk i kanë shkuar asnjëherë në derë, ai biznes ka qenë i suksesshëm. Pra, deri më tani, imagjino tani që ne po shkelim një terren që tatimorët nuk kanë asnjë lloj informacioni për momentin të monitorimit. Po kam vështirë të kemi atë ligjin e bisedë e dashur, do të kemi mundësi edhe herë tjetër në ABC Live. Po, patjetër me kënaqësi. Kështu që me shumë kënaqësi do ta diskutojmë këtë çështje. Shumë faleminderit Zoja Kasmi. Faleminderit Bora edhe suksese. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.